Banka Populore e Republikës të Macedonis tani për tani nuk planifikon masa protesuese për kursim të bankave të Macedonis nga kriza greke, deklaroji guvernatori Dimitar Bogov. Do të ndjekim aftësim pagesore në sektorin bankar, grek dhe në mënyrë adekuate do të reagojmë, citon Bogov në deklarat për rojters pas votimit jo të referendumit në Greqi. Para prakisht, Bogov deklaroj edhe se bankat e Macedonis nuk ka nevoj për ndim të jashtme, që ta parandalojnë ndikimin eventual të krizës në Greqi, por shtoi se qasja deri të instrumentet për rifinancim të bankës qendrore evropiane mund të shërben si për krahje e mirë nëse është e nevojshme. Nuk presim që Macedonis të nevojitet e që fardoloj ndime jashtme, besojmë se sektori bankar vendor i qëndrueshëm, por gjithmon është mirë të ketë opcione të hapura. Me atë nuk është e qartë nëse instrumentet e bankës qendrore evropiane do të zbatohen edhe në vendet jash bashkimit evropian. Nëse zbatohen, ajo do të ishte përkrahje e përkryer, tha Bogov. Banka Populore e Republikës a Majidonis më njëzet e te qëshor shpalli disa masa mbrojtëse me karakter të përkoshën për shkak të krizës në Greqi. Masat me afat të kos gjatjes më së shumëti për 6 muajve kanë të bëjnë me kufizimin e hargjimit të kapitalit nga rezidentët e Republikës a Majidonis. Shqipëris. Personat fizik dhe juridik drejt subjekteve greke ndaj bazës të transakcioneve të kapitalit të sapolidhur, por jo edhe kufizimin e hargjimeve ndaj bazës pagesave të arritura për transakcionet e kapitalit veçmë të lidhur. Masat i shendërmar pas vendimit të bankës qendrore evropiane ta blokoj nivelin e përkrahjes të jash zakonshme të likuiditetit, duke e pasur parasysh mos vazhdimin e programit të bashkimit evropian për përshta të greqis dhe rezikune mos egzistimit nga anajathinës në pagesat e borgjit.